Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në Rtk. Qytetarët nesër do të drejtohen sërish kutive të votimit për të zgjedhur kryetaret në 21 komuna. Sot është heshtje zgjedhore në Kosovë pasi partitë politike kanë përmbyllur fushatën për rundin e dytë të zgjedhjeve për kryetar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tashmë ka shpërndar materialin kryesor zgjedhor për fshirë dhe flet votimet për zgjedhjet që do të mbahen nesër. Ndërkohë procesi i pranimit të votave nga diaspora ka përfunduar dhe vlerësimi i tyre do të fillojë nesër. Në mbledhjen e sot me TKQZ-s është diskutuar edhe për votimin me asistencë, ku tha se kjo mënyrë mund të përbëjë shkelje. Pas planifikimeve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë shpërndarjen e materialit kryesor zgjedhor në mesin e ti do të bëm pjesë edhe fletvotimet për në komunat të ndryshme të Kosovës. Ky material i rëndësirë së veçantë nën përcjellje policisë e Kosovës është dërguar në depot e komisioneve komunale të 21 komunave ku do të mbahet raundi i dytë i zgjedhjeve për kryetar të komunave. Si pas vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, për zgjedhjet për kryetar të këtyre 21 komunave janë shtypur 1.136.150 fletvotime. Edhe për këto zgjedhje do thotë janë shtypur më pak fletvotime, rreth 10% apo 125.000 fletvotime më pak se numri i përgjithshëm i votuesve që u takojnë këtyre 21 komunave. Kjo është një praktikë e ndjekur edhe në proceset e kaluara zgjedhore. Misioni vendor për vëzhgimin e zgjedhjeve demokracia në veprim në përmjet një konference për media publikoi vlerësimin e ecurisë së fushatës për rundin e dytë të zgjedhjeve për kryetar të komunave. Demokracia në veprim vlerëson se fushata zgjedhore e rundit të dytë të zgjedhjeve lokale është zhvilluar me shkelje flagrante ndaj masave kundër përhapjes së virusit COVID-19. Menjëherë pas raundit të parë të zgjedhjeve, fushata e kandidatëve të subjekteve politike është vendosur nga ajo digjitale tek aktivitetet tradicionale që kanë përfshirë tubime me pjesëmarrje shumë të madhe qytetare apo edhe defilime në përqeshje publike. Ndonëse nuk kanë munguar edhe postimet në për rrjetet sociale, format më të shprehura të fushatës ishin tubimet dhe pjesëmarrja në emisione televizive. Aktivitetet e kandidatëve në për komuna, qofshin këto aktivitete në hapësira të mbyllura apo në hapësira të hapura, në masë të madhe janë zhvilluar në shkelje flagrante të gjitha masave anti-Covid në fuqi. Ekipët negociuese të Kosovës dhe Serbisë takon të martë në Bruxelles për të vazhduar dialogun. Zyrtarët e Bashkimit Evropian kanë thënë se në rundin e ri të takimeve të krye negociatorëve të Kosovës dhe Serbisë, Besnik Bislimi dhe Petar Petković diskutohet për zbatimin e marrëveshjeve të arritura deri tani dhe çështjet e hapura për rrugën përpara në dialog. Data për takimin e mundshëm për dialogun në nivel politik ndërmjet liderëve varet nga rrjedha e procesit dhe dakordimi për çështjet në nivel krye negociatorësh. Kryetari i komunës së Bojanocit, Nagi Parifi, po e mbështet qeverinë e Kosovës për mos pjesëmarrje në nismën rajonale Ballkani i Hapur. Arifi thotë se kjo nismë nuk është për një Ballkan të hapur, pasi Serbia nuk e njeh Kosovën si shtet. Kjo iniciativë për Ballkanin e Hapur ende nuk kemi lexuar ndonjë program të posaçëm se çka përmban. Unë personalisht nuk e përkraj, sepse derisa Serbia nuk e pranon Kosovën si shtet pavarur, atëherë nuk kemi të bëjmë me një Ballkan të hapur, sepse për të shkuar në Shqipëri duhet të kalohet nëpërmes Kosovës. Situata momentale në Lugin të Preshevës është them një situatë e brisht, si në aspektin politik, por edhe në aspektin ekonomik. Në aspektin politik ndikon shumë se si janë duke shkuar bisedat në Bruxell mes palës të Kosovës dhe të Serbisë, por në aspektin ekonomik, qeveria e Republikës Serbisë nuk ka ndonjë interes, kështu edhe nuk ka vullnet që zhvillohet aja pjesë e territorit. Ne shpresojmë dhe besojmë shumë shpejt të të arrit një marrëveshje që të përfshirëthen mes Prishtinës dhe Beogradit Zyrtar dhe pasandaj shpresoj se situata do të normalizohet.
Kadet të forcës së sigurisë së Kosovës po marrin pjesë në stërvitje në kampin Amerikan Bondsteel. Ministri i Mbrojtjes Armen Mehaj ka shkruar se kadetët stërviten nga instruktor amerikan por evakuim mjekësor duke shtuar se forca e sigurisë së Kosovës stërvitet sipas praktikave më të avancuara të ushtrisë amerikane. Mirënjohje e përjetshme për ushtarakët e SBA-s që ofrojnë eksperiencën dhe kapacitetet e tyre në zhvillimin shkatësive profesionale të kuadrove tona, ka thënë Mehaj. Kalojmë tani me informacionet e fundit sa i përket situatës epidemiologjike me pandemin COVID-19 në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike bën të ditur se nga 1725 testime, 7 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19 në 24 orët e fundit, ndërka gjatë 24 orëve të fundit është shënuar një rast i vdekjes. Në 24 orët e fundit janë dhënë 2560 doza të vaksinës kundër COVID-19, ndërkaq gjithashtu sot janë shëruar 13 qytetarë. Në total, numri i rasteve aktive është 420. E në shërbimin spitalor klinik dhe universitar të Kosovës në trajtim mjekësor janë 36 pacient nga COVID-19, 13 pacient janë të konfirmuar me COVID-19 pozitiv, kurse 23 të tjerë po marrin trajtim mjekësor post-COVID. 14 persona të shtrirë janë me oksigenoterapi dhe një në mjekim intenziv. Aktualisht në vendin ton janë 427 raste aktive me virus. Sindikata e Bashkuara e Arsimit vendosi që më 14 orë të mbaj protest simbolike për mos përmbushje të kërkesave, miratimin e ligjit të pagave dhe kontratës kolektive. Ndërko Bashkimi Sindikatave të Pavarura të Kosovës, Sindikata e Pavarur e Sektorit Privat, AJ Arsimit dhe Sindikata e Pavarur e Administratës të Kosovës, po kërkojnë nga qeveria të bisedoj me to, pasi ata vlerësojnë se bashkunimi ndihmon në hartimin e ligjeve e zgjidhjen e problemeve. Kota deri më tasht janë solidarizu nështa me Covidin edhe tasht i ka ardhë fundi. Qeveria duhet i hapë dyrt që të bënd dialog me sindikata që mos të kalojmë në veprime sindikale. Ne një farforme jemi shumë aktiv kërkesa për takime, me gjitha të ne po pajtojmi sepse po ka shumë rezultate në raport qeveri dhe sindikat. E jo në që dikrymë obligime tona, ne po flasme në veçanti dhe për punëtorët sektorit privat, do të apresim edhe të dielën dhe pas të djeles për shkak që kemi zgjedhë dhe pas të djeles jemi shumë të organizumë dhe do të pasojmë me protesta dhe me greva. Qeveria duhet të ndroj qasin dhe sindikatave, nga se sindikatat ne jemi në bashkëpunim me ta, po munduan që të mosket protesta masive për hirtë edhe situatës, unë jam i sigur e po flasë vetëm për sektorin arsimit nëse vazhdojt kështu me barikadimin e qeverisë, me mos takimet me sindikatat, si në mos rrët ligjit paga dhe që ishte tjera, atë unë e kam friken se në arsim do të kthehet ajo greva të rjavore. Kjo është për të ardhur keq, pasi si që e dini edhe ju dhe publikin barë, kjo qeveri ka ardhë me përëntimin për ndryshim, por ndryshimi nuk shihet. Paknësia sindikale, paknësia sociale veçanërisht në rritje sipër, të marrë parasysh tani edhe fenomenin e fundit që kemi të bëjmë edhe me rritjen enorme të çmimeve. Administrata Tatimore e Kosovës po planifikon që deri në fund të vitit të inkasoj 596 milion euro, ndërsa për periudhën janar-tetor të vitit 2021 të hyrat kanë shënuar shifrën e 512.5 milion eurove. Kështu ka thënë drejtori i Administratës Tatimore të Kosovës Ilir Murtezaj, i cili ka treguar se gjatë kësaj periudhe kohore kanë arritur të tejkalojnë edhe planin e të hyrave me mbi 40 milion euro. Për periudhën janar-tetor 2021, Administrata Tatimore e Kosovës ka arritur të grumbulloj 512.5 milion euro, shumë kjo e cila nëse krahasojmë me periudhën e vitit kaluar është mbi 122 milion euro më tepër se sa periudha e vitit 2020, apo shprehen në përqindje 31.3% më tepër. Mirë, po meqenëse viti 2020 ka qenë vit pandemik, atëherë realisht krahasimi ndoshta nuk mund të jetë edhe shumë real, andaj në raport me vitin 2019 kur ka qenë si vit para pandemik të thotë, atëherë dhona tregojnë se kemi mbi 80 milionë euro të realizuar më tepër se periudha e vitit 2019, apo shprehen në përqindje 18.53%. Dihet që edhe në raport me planin, Administrata Tatimore e Kosovës ka arritur gjatë kësaj periudhe që të
të i kaloj planin e tyre për mbi 14 milionë euro, apo shprehen për sinte mbi 8.5%. Në fund edhe një lajm nga sporti, kombëtarja e Kosovës ka udhëtuar drejt Athinës ku nesër do të luaj kundër Greqisë. Ndeshja e nesërme është e fundit që Dardanët do ta zhvillojnë në këto kualifikime drejt kampionatit botëror Katar 2022. Kosova dhe Greqia gjenden në grupin B të këtyre kualifikimeve, ku pas 7 ndeshjeve të zhvilluara, Kosova zë vendin e fundit në tabelë me vetëm 4 pikë, 5 më pak se Greqia që gjendet në vendin e tretë. Ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve, ju falenderojmë për momentin, miru pafshim.